Të rinjt mund të bëjnë pjesë e vendimarjes nëse janë më aktiv në prezentimin e problematikave të qytetit ku jetojnë. Është kjo nisma më e fundit e prezentuar nga dy politikanë në qytetin e Lezhës. Për Gjesh Bojaxhin dhe Gazmend Doketën, të rinjt mund të ngrenë zërin për shumë çështje me qëllim që të sjellin një angazhim më të madh qytetar. Rekomandimin e dhash që Lezha ka lumin, ka kalan dhe ka edhe një rini shumë mrekullueshme dhe mendoj që këto janë tre elemente të cilët duhen lidhur për të pasur një qytet edhe më të mirë, edhe më dinamik, edhe më të jetueshëm për gjithë banorët e Lezhës. Po, pura re një rini aktive me ide të qarta, qoftë për situatën aktuale parë nga këndvështrimi i trive, nga këndvështrimi i angazhimit tyre si qytetar, dhe nga idetë tyre për perspektivën qoftë të ardhmes tyre. Miftar Doçi nga Qendra Kombëtare Trajnimit dhe Asistencës Teknike fton të rinjt të ndërmarrin nisma që shërbejnë si një piknisje me ndikim në vendimarrjet lokale dhe qendrore. Mendojmë që t'japim atë kontributin modest tonin në mënyrë që të rritet sa më shumë angazhimi i qytetarëve dhe i rinisë në veçanti, në mënyrë që këta pastaj të ndikojnë pozitivisht në punën e institucioneve lokale apo më vonë edhe të atyre qendrore. Angazhimi i qytetarit të rinj është nisma e cila ka gjetur mbështetjen e OSB-s, e cila jo vetëm vlerëson zërin e qytetarëve, por synon të krijojë një kulturë agimi dhe veprimi, veçanërisht nga të rinjt.